Komisionin Betimi për Drejtësi për akuzat për ndërhyrje në akt akuzën pronto. Pse Krye Prokurori i Shtetit Aleksandër Lumezi akuzohet nga prokurorët e ti për ndërhyrje në akt akuzën pronto. Pse Krye Prokurori Lumezi takoj dhe bisedoj të akuzuarit e aferës pronto për akt akuzën ngritur. Çfarë i shkruan prokuroria Drita Hajdari, Krye Prokurorit Aleksandër Lumezi, për selamet e ti për mes prokurorit Lulzim Sulejmani, që ta rishqyrtojnë akt akuzën e prontos. Si janë kërsnuar prokurorët e task forces për hetimin aferës pronto, me disiplinim. Për të gjitha këto dhe më shumë, të mërkurën prej orës 21:15 në RTK1. Ndiqni emisionin Betimi për drejtësi.